Suria et Taharim Medinase 12 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O profet, përse po janë dalon vetës atë që ta ka lejuar Allahu, duke kërkuar të bësh qefin grave të tua? Allahu është falës dhe më shirë plot. Allahu ka përcaktuar një mënyrë për t'u liruar nga betime tuaja. Allahu është mbrojtës i juaj. A i është i gjithdishmi, i urti. Kur i dërguari i tregoj një sekret njërës për e grave të ti, ajo e hapi këtë fjalë. Allahu i azbuloj këtë të dërguarit i cili një pjesë të këtij zbulimi i ia tha gruas që ia ja parhapi sekretin. Kurse pjesën tjetër, i jo. Kur i dërguari i ia tregoi asaj të fshehtën, ajo e pyeti. E kush ta ka treguar ty? Ai tha: Ma tregoj i gjithë dijshmi, i mirë informuari. Nëse ju të dyja, ktheheni të penduara tek Allahu, sepse vërtet që zemrat tua ja patën devijuar, Allahu do t'ju falë. Nëse ju të dyja, bashkohen i kunder ti, dijeni se Allahu është mbrojtësi i ti, Gjebraili dhe besimtarët e mirë. Dhe që kësaj, edhe engjëjt, e mbështesin atë. Në qoftë se a i ju ndanë, Zoti i ti mund t'ju zëvëndësoj me gra më të mira se ju muslimane, besimtare, të bindura, të kthyera tek Allahu me pendim, adhuruese të Allahut, agjëruese, të martuara më par ose të virgjëra. O ju që besoni, ruani veten dhe familjet tuaja nga zjarri, lënda djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Ato e mbikëqyrin e njëj të fuqishëm e të ashpër, të cilët kur nuk i kundërshtojnë urdhërat e Allahut, por i zbatojnë me njëherë ato. O ju, që nuk keni besuar, mos u shfajsoni sot në ditën e gjukimit, sepse me të vërtet dënoheni vetëm për veprat që keni bërë. O ju, që keni besuar, kthehuni të kalahu me një pendim të sinqertë, që Zoti juaj t'ju a shlye i gabimet e t'ju shpjerë në kopshte në për të cilat rjedhin lumenj, ditën kur Allahu nuk do t'a turpëroj profetin dhe ata që besuan bashk me atë. Drita e tyre do të shkëlqej para tyre dhe në të djath të tyre. Ata do të thonë, o zoti yn, përso se dritën tonë dhe falna në ne vërtet ti je i fuqishëm për çdo gjë. O profet, luftoj të pafet dhe hipokritët dhe bëhu i ashpër ndaj tyre. Vendbanimi i tyre do të jetë xhehenemi. E sa i shëmtuar është ai vendbanim. Allahu ka dhënë si shembull për ata që nuk besojnë gruan e Nuhut dhe gruan e Lutit, Ato ishin të martuara me dy nga robët tanë të ndershëm dhe i tradhtuan ata. Prandaj, ata nuk mund t'i mbrojnë as pak nga Allahu ditën e gjykimit. E atyre të dyjave do t'u thuhet. Hyni në zjarr me ata që po hyjn. Allahu ka dhënë si shembull për besimtarët gruan e faraonit Kur a jo tha, o Zoti im, ndërtom një banes të kti në gjenet, më shpëton nga faraoni dhe veprat e ti, dhe më shpëton nga populli keqë bërës. Edhe merjemen të bie në imranit, e cila ruajti virgjerin e saj. Ne, frymë brenda saj nga shpirti yn, shpirtin e i sajt, alejselam, Ajo u besoi fjalëve të Zotit të Saj dhe librave të Tij e ishte nga të devotshmit.